Marsin për Shqipërinë e kemi të shënuar në kalendar si muajin e nisjes së pandemisë COVID-19. Por ai mbahet me ende përpon e shumë pritur për hapjen e negociatave të antarësimit. Një përgjigje pozitive ardhur online nga vendet antare të BE-s edhe për Maqedoninë e Veriut gjithashtu. Ndërsa Europa dhe bota kishin si prioritet përballjen me COVID-19 nën masa të rrepte izolimi. Por lajmi i mirë nuk lindte shtek për entuziazëm të madh, nisur nga kushtet që shoqëronin pona europiane, pa plotësimin e të cilave nuk do të kishte ulje në tryezën e parë ndërqeveritare, çka do të thotë nisje zyrtare të negociatave të antarësimit. Ato nisnin me kërkesë për funksionimin e gjykatës kushtetuese dhe gjykatës lartë, ngritjen e plotë të strukturave kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, si dhe reformën zgjedhore sipas rekomandimeve të OSBE Odir. Nga kjo listë vjeshtës së 2019-s, vendit ju shtua në mars edhe kërkesat për frenimin e azil kërkuesve dhe ndryshimin e ligjit të medias sipas rekomandimeve të Komisionit të Venecias. Po, këto kushte janë strikte dhe të drejta. Ne risillim kushtet që janë vënë në 2018-ën. To janë kushte për antarësim. Shqipëria ka nisur të plotësoj reforma të rëndësishme dhe jam i sigurt se ajo do t'i plotësoj shpejt këto kushte. Kto kanë qenë qysh pesa mbahet mend, pra qysh në vitet 90, si sfida të cilat janë në çdo raport të Komisionit Evropian, përfshirë përveç këtyre, dhe depolitizimi i munguar i administratës publike, reforma pronësore, dhe të cilat jo vetëm që nuk janë zgjidhur, por janë përkeqësuar. Personalisht, si e theksoj edhe herë, nuk më intereson hapja e datave për negociatat, sepse nuk do të thotë asgjë gjatë. Mund të bëhet konferenca e panorisë veritare, por mund të mendet aty për vitin e radhë. Mos harroni që ka një parim të rivisibilitetit, pra kthimit mbrapsht. Në çështë një argument mund të mos shkojë ashtu siç pretendojnë vendet antare të Bashkimit Evropian, procesi mund të kthehet mbrapsht. Në konferencën e parë në miratojmë kuadrin negociator, shifën pozicionet e palëve, por nuk fillon realisht negocimi, pra nuk hapen bloqe kapitush apo kapituj. Gjë që mund ndodhim në konferencën e dytë, dhe për të arritur aty, kushtet do t'jenë edhe më të vështira. Të rregullat të reja për t'u afruar me familjen europiane u miratuan më herët në shkurt në strategjinë e zjerimit me këmbëngulljen e Francës. Vendi i presidentit Emmanuel Macron tetë skeptik për zjerimin, kërkonte një qasje tjetër, më të kornizuar për antarësimet e reja, një qasje që ai e konsideronte realiste, por e theksonte në mënyrë të veçantë monitorimin direkt të vendeve anëtare tek shtetet aspirante për të qëndrimeve të organizmave të BE-s në Bruxelles. Duhen përmirësuar rezultatet sa i përket përmbushjes së reformave në rajon. Ky është një shqetësim i ngritur nga shumë shtete anëtare, jo vetëm nga ata që kanë qenë kritik. Duam që reformat të zgjasin dhe të funksionojnë në këtë rajon. Duhet t'i përfshijmë më shumë shtetet anëtare kur vjen puna tek procesi monitorimit. Do të kemi mundësinë të kemi dialog real mbi progresin e shënuar dhe çështjet që mbeten për t'u adresuar. Modeli i kuadrit negociator zyrtarizoi ato që disa prej vendeve skeptike kishin nisur të aplikonin vitet e fundit, ndërkimin e ekipeve pakëndedhës në vendet që synojnë antarësim, duke hartuar dhe raporte. 31 kapituj të çështjeve që do të negociohen do të jenë të ndarë në 6 grupime, ku boshti do të jetë ai i shtetit të së drejtës, sundimit të ligjit dhe luftës kundër krimit, që bëjnë pjesë në grupin e kapitujve themeltar. Progresi me këta kapituj kryesor do të përcaktojë dhe ritmin e përgjithshëm të negociatave dhe do të merret në konsiderat për hapjen ose mbylljen e kapitujve të rinj. Nuk ka gjë që i shpëton filtrit apo kontrollit të institucioneve ndërkombëtare, u për fat keq kote fundit, Shqipëria në secilin prej këtyre raporteve, qoftë në nivel europian, qoftë në nivel ndërkombëtar, ka dalë si mos më keq. Është shumë më tepër punë për të bindur jo vetëm Francën, por edhe Hollandën, edhe Danimarkën, edhe Gjermaninë, edhe Spanjën, të cilat kanë qenë skeptike. Me këtë duhet të them që integrimi europian nuk është një skadencë fikse, u kry një çështje umbëll, u kry një çështje tjetër umbëll. Nuk kërkojnë një rezultat përfundimtar, sepse vetë Bashkimi Evropian nuk e ka një rezultat përfundimtar për faktin që miratojnë, diskutojnë çështje të tjera, do të thotë që është një progres. Pra, edhe Shqipëria duhet të tregojë progres.
Edhe pse pandemia e bëri të paqartë se kur do të ishin datat për mbledhjet e radhës, apo nëse rrugtimi i Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut do të ndajë apo jo, gjatë gjithë vitit përfaqësues të shteteve anëtare të BE-s lëshuan apele për Tiranën zyrtare të përparonte me ngritjen e gjykatës kushtetuese dhe reformën zgjedhore. Këto do të ishin dy prej kushteve kryesore për të ulur në tryezën e parë ndërqeveritare, ndërsa pala shqiptare përcaktoi dhe kryenegociatorin Zef Mazi. Deklaratat e kryeministrit nga ana tjetër ishin jo në nivelin e entuziazmit që i kishte përcjell vitet e shkuara, kur nuk ishte munguar Duart Trokitja për hapjen e negociatave. Nga eksperienca, mos vura asnjëherë data në Bashkimin Evropian. Por për te i kësaj përmbajtje të vitit të fundit, frekuente ishin deklaratat e qeverisë se çdo pengesë në avancimin drejt BE-s ishte më shumë e lidhur me problemet e brendshme të shteteve anëtare sesa me ecurinë e Shqipërisë, e cila vijon të vlerësohet me tone pozitive nga raportet e Komisionit Evropian. Pozicioni ju është shumë i çuditshëm. Ne jemi të dashuruar me një dashuri të verbër për Evropën, që nuk e vëmë në pikë pyetje, na thua që Evropa duhet të martohet me ne, por a mund të martohesh kur nuk flet? Pra duam të martohemi me ju, por si jemi gati të flasim. Antarësimi është një tjetër histori, por mendoj që negociatat janë tepër të rëndësishme për vendet tona. Askush nuk e ka inat Shqipërinë, dhe nuk kanë arsye pse ta keni inat Shqipërinë që të veprojnë kundër Shqipërisë. Çështja e integrimit Shqipërisë, e antarësimit Shqipërisë në Bashkimin Evropian, është çështje e brendshme shqiptare. Çdo përpjekje që bëhet për ta adresuar përgjegjësinë jashtë Shqipërisë, për mendimin tim është e gabuar. Qeveria shqiptare nuk ka se kujt t'ia kërkoj veç vetes vet. Hapi që është bërë gjatë 8 vjetëve pothuajse, në mos zero shumë i vogël, bile në disa aspekte është hap prapa, se do të vazhdojnë ta udhëheqin këta që janë 15 vjet janë pak nëse do të ndrohet besoim 10-12. Çdo bllokim i procesit dekurajon më shumë dhe aktorët e brendshëm për të prodhuar rezultate apo bëjnë të mundur gjetjen e justifikimeve për të mbuluar mangësitë tona të brendshme. Dhe gjithashtu nga ana tjetër dhe Bashkimi Evropian, vendet anëtare gjithnjë më pak janë të prirura për ta shtyrë procesin përpara. Në 17 nëntor, në mbledhjen e radhës, ministrat e jashtëm të vendeve të BE-s nuk arritën dakordsinë për miratimin e kornizës negociatore të dy vendeve në proces, duke bërë edhe më të largët një vendimarrje për ulje në konferencën e parë ndërqeveritare. Ajo që gëzojmë për momentin është se Shqipëria vijon të jetë me një tren me Maqedoninë e Veriut, pasi Bullgaria vendosi veton për Shkupin Zyrtar, deri në zgjidhjen e problemeve me gjuhën. Holanda nuk e fsheu skepticizmin për Shqipërinë dhe përmbushjen e kushteve të vendosura ndaj saj. Edhe pse kryesuese e Unionit në 6 muajt e dytë të vitit, që nxiti avancimin dhe miratimin e kuadrit negociator për dy vendet, Gjermania theksoi nevojën e konsensusit të Maqedonisë së Veriut me Bullgarinë dhe që Shqipëria të bënte funksionale gjykatat. Kritika mori ndryshimin e kushtetutës dhe kodit zgjedhor një anshëm, në kundërshtim me frymën që u krijua me marrëveshjen e 5 qershorit. Dhe pyetja 1 milion dollarësh apo 1 milion euro në mendjen e çdo shqiptari është që pse Shqipëria që nuk ka këto probleme, nuk duhet të ishte shumë më përpara Maqedonisë së Veriut. Duhet të ishte tashmë anëtare me të drejtat të plota e Bashkimit Evropian. Po nuk u dorë nga kjo politikë e brendshme, nuk duhet të presim as gjatë vitit të ardhshëm që të mund të hapen negociatat. Zgjedhjet e 25 prillit, mënyra se si ato do të zhvillohen, do të kenë shumë rëndësi për të vlerësuar aftësinë e Shqipërisë për të hapur negociatat. Do të donte Bashkimi Evropian të ndikonte në një fushatë elektorale, por ka dhe opsione tjera, siç mund të jetë caktimi i datës që do të jetë mbas zgjedhjeve, por kjo vendimarrje merret gjatë kësaj periudhe, pra deri në mars. Ne nuk duhet të bëjmë revolucion në zgjedhje, se gjithmonë pretendimi i secilit grupi duhet hiqet nga mendësia e revolucionit është evolucion. Pra duhet të ketë një preparim të ngadalshëm. Kjo herë do të ketë një standard. Por edhe formimi i qeverisë edhe i kuvendit do të doj kohë. Mos harojmë që është shtatori i vitit të ardhshëm që do të thotë që është një periudhë ku mund të ketë stagnacion dhe ndales ose dhe vonës në këto reforma të rëndësishme që në fakt nuk presin dot. Sa i përket përmbushjes së kushteve në këtë ndrim vitesh, gjykata kushtetuese ka tashmë 7 anëtar nga 9 që duhet të ketë. Gjykata e lartë ende nuk është funksionale dhe prej saj do duhet të plotësohen 3 vakancat e mbetura në gjykatën kushtetuese, mes të cilave dhe zëvendësimi i vitore tushës, e vetmja që i shpëtoi vettingut.
lidhur me reformën zgjedhore. Ndryshimet sipas OSBE Odir kaluan me konsensus, ndërsa për kushtetutën dhe kodin elektoral, që u miratuan një anshëm, opinioni i Komisionit të Venecias nuk rekomandoi ndryshime para zgjedhjeve. Byroja Kombëtare e Hetimit, si bërë thama e SPAK, ende nuk është plotësuar, por procesi është drejt fundit. Ligji medias nuk është përshtatur ende me rekomandimet e Komisionit Venecias. Por me gjithë të situatë, entuziazmi i komisionerit për zgjerim, Oliver Varheli, nuk mungoi sapo gjykata kushtetuese arriti korumin për funksionim. Në rrjetet sociale ai tha se Shqipëria i ka përmbushur kushtet për të ulur në konferencën e parë ndërqeveritare. Takimi i radhës me Brukselën është në pranverë, kur Shqipëria do të jetë në kulmin e fushatës elektorale, drejt zgjedhjeve që do të presin dhe certifikimin ndërkombëtar.